Bashkia e Tiranës ka nisur sot një aksion për pastrimin e qytetit, që në orët e para të mëngjesit, kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj ka mbledhur në sheshin Nën Tereza të gjithë operatorët e pastrimit të Tiranës dhe gjithë kapacitetin njerëzor dhe teknologjinë e tyre, ku dhe ka shpallur atë që ai e quajti luftën kundër zhullit. Veliaj u shpreh i vendosur se këtë betejë si kryetar bashkie do ta fitojë. Bashkia e Tiranës ka nisur sot një aksion për pastrimin e qytetit, që në orët e para të mëngjesit kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj ka mbledhur në sheshin Nën Tereza të gjithë operatorët e pastrimit të Tiranës dhe gjithë kapacitetin njerëzor dhe teknologjinë e tyre, ku ka shpallur edhe atë që e quajti luftën kundër zhullit. Në këtë rast, u shpreh Veliaj, lufta nuk bëhet me tanke dhe me blinda, por me punë nga secili prej jush. Veliaj i la 4 muaj afat të gjithë kompanive të pastrimit për të vlerësuar në bazë të rezultateve që do të arrijnë në drejtim të pastrimit të Tiranës, nëse do të vazhdojnë apo jo kontratat e lidhura nga bashkia më parshme. Për këtë vlerësim, Veliaj tha se bashkia do të kryejë në çdo lagje sondazhet e veta duke pyetur qytetarët nëse janë të kënaqur nga shërbimi i afruar në pastrim apo jo. Nga tani e tutje nuk do vendosim më kryetari i bashkisë për kontratat. Nga tani e tutje do vendosin qytetarët. Në çdo lagje do bëjmë anketa për qytetarët. Në qoftë se qytetarët thonë që në atë lagje është kryer pastrimi dhe ju japin një notë të mirë ose shumë të mirë, atëre ne do vazhdojmë bashkëpunimin me Bashkinë e Tiranës edhe kompaninë tuaj. Në qoftë se qytetarët thonë që në atë lagje nuk bëhet pastrimi, thonë që në atë lagje nuk pastrohen rrugët, nuk zbrazen koshët, nuk lahen territori, nuk lahen rrugët, atëre sigurisht që kontrata jonë nuk do të vazhdojë dhe do të vijë një operator tjetër që të bëjë atë punë. Veliaj u shpreh vendosur në këtë betejë si kryetar bashkie ta fitojë. Ndaj, edhe ka kërkuar që çdo punonjës pastrimi apo ndërmarrjeve të ndryshme të bashkisë që të bëjnë sa më mirë punën e tyre. Veliaj ka bërë të ditur gjithashtu se do të shkojë vetë personalisht në çdo cep të Tiranës për të ndjekur se si po shkon ky aksion.